Gjohemi, gjohemi. Mirë, mirë më gjithë gjithave, do thoja të gjithve, po s'kemi quna, pra ndaj funksionon mjekësia më mirë se shumë tjera, se kryesisht janë gota. Jam shumë i lumtur që rikthehem këtu, bashkë me një shokun tim, me Edi Ramën, kryeministrin, po donim shumë që këtë fundjavë bënim një ndalesë të vogël, edhe për të parë këtë sallën e re që është bërë, edhe për parë se si u mbaruan, ose si kanë filluar të mbarojnë porositë që u lanë nga kryeministri, për se cilin për neshë mori një copë të paktit për universitetin. Ajo copa që i takon bashkisë të Tiranës ka të bëj me konviktet. Si që dakorcuan bashkë për planin e punës, fillimisht hapsirat e përbashkëta, pra ato hapsira që ne mund të punojmë dhe mund të investojmë, mbajmënë si ishte herë në fundit kjo salë dhe si ishte transformuar sot në punë ditësh. Si që ram dakord, do punojmë për dushet, për njët higjeno-sanitare, deri sa ju tjeni në mësim, edhe pra nda insistova di që është mirë që filloj mësimi, që të mos vazhdoj deri në korike dhe deri në gusht dhe deri në shtator, që të në lë shumë pak kopa staj që ne të punojmë në përdhomat. Kështu që ju falenderoj shumë për bashkëpunimin, e di që ka qënë një tolovje jashtëzakonshme, zoti kryeministër. Ne një banjo ndrojmë shtëpi dhe kthehet gjithë shtëpia përmbys. Imagjino gjithë punimet që janë duke bërë. Megjithëse unë ju falenderoj shumë. Dhe tani që mbaruam këtu, mund të zhvendosemi në pjesë tjera dhe do të vazhdojmë kështu derisa të fillojnë të lirohen dhomat, edhe ndoshta kush largohet më herët mund të le themi të rregullohemi në një farë mënyrë që ne të fillojmë dhe të prekim pak nga pak dhomat dhe të maksimizojnë kohën e verës. Unë doja që kryeministit ju bënte një përshëndetje. Dhe pastaj një pyetje, një shqetësim, jam shumë i lumtur që bashkë me kryeministin është edhe një mikesha ime, ministria e shëndetësisë, të gjithë tu studiojnë ose mjekësi ose infermieri, me gjasë në duart tuaja do përfundojmë, ne që si jemi më aq trinj sa mendojmë që jemi. Kështu që për këtë duhet ju falenderoj e t'ju uroj shumë sukses tani merr fillimin e vitit. Po ja kaloj fjalën shkurt kryeministit për disa ide që duam të ndajmë edhe për paktin edhe për çfarë është parashtruar, pastaj çardo pyetje, shqetësim, ankesë, vretje ose ndonjë fjalë mirë, fundja, do ishim shumë lumtur që ti dëgjonim. Mirë, faleminderit. Ne ishim përpara pak ditësh në një tjetër inspektim të godinat e qytetit studenti dhe morëm një tjetër mësim që në soli këtu sot bashkë me ju, pasi vajzat që takuam atje, më pas, kur ne u larguam, u ankuan që pse nuk qëndruam për të folur për gjitha aspektet e këti momenti të rëndësishëm, dhe u mjaftuam vetëm me rindërtimin e godinës. Kështu që duke e mbarë shënimat të mësim, ne sot jemi këtu pasi kemi inspektuar ecurinë e punës me godinën, edhe për t'ju përshëndetur, po edhe për t'ju dhënë mundësinë që përveçse në WhatsApp na shani edhe live. Këtu është Ministria e Shëndetësisë, unë ftova që të vi pikërisht sepse është drejt për drejt e lidhur me fushën tuaj dhe nga ky proces duke të gjuar edhe drejt për drejt, po edhe duke lexuar mira tekste studentësh, unë kam mësuar shumë për specifikat që ka çdo fakultet, përveç problemeve që janë të përbashkëta. Dhe ndërkohë ne kemi, pikërisht për të adresuar specifikat, kemi shkuar shumë më tutje se sa kërkesat, dhe një nga ato pika ku ne kemi shkuar më tutje është pikërisht krijimi i partneriteteve mes ministrive dhe universitetit si pas fushave. Që do thotë që Ministria Shëndetësisë do të ndjek Universitetin e Mjekësisë dhe problematikat e komunitetit të studentëve dhe pedagogëve si një partner, duke vënë dispozicion edhe burime financiare për aspektet ndryshme që kanë të bëjnë me nevojat e universitetit. Po kështu, edhe me gjithë universitetet e tjera, kemi konstatuar probleme. Tani, çfarë po bëjmë, është që çdo ministri, si pas fushave specifike të partneritetet, me universitetin, me fakultetet për kace, kanë ngritur ose po ngrenë grupe pune për të bërë gjithë inventarin e nevojave, nga pamja e nevojave të infrastrukturës apo të logistikës, pra
hapësira studimi, hapësira tjera, nga i pamja e infrastrukturës fizike dhe logistik, laborator, mjete e tjere tjere. Mbi bazën e gjithë të inventareve do të ndërtohet projekt zbatimi i këti aspektit paktit për universitetin, me hapsirën fiskale të kryuar nga spostimi i projektit të partneritetit publik-privat Thuman Kashar tek pakti, kemi në dispozicion një shumë të konsiderushme financimi në bashkëpunim me sipërmarrjen private për të filluar basit kemi për zbatimin, për të bërë një thirrje publike dhe për të lidhur kontrata për fillimin e punimeve dhe për adresimin e nevojave në dy ato drejtime, pra infrastrukturë dhe logistikë. Kështu do të filloj ndërtimi i kampusit universitar, kështu do të filloj ndërtimet në të gjitha universitetet dhe fakultetet, dhe kështu do të adresohen këto problemet e logistikës, laboratorëve, mjeteve, didaktike e më radhë. Kjo është pak a shumë pasqyra në këtë aspekt. Por duke qenë se jemi këtu, me shumë dëshirë unë mendimin e Okertës dhe të Erionit, do t'i përgjigjasha çdo pyetje, çdo shqetësimi, çdo kritike, çdo ankese. Edhe ju e dini që unë i përgjigjem dhe atyre fjalëve të tepërta, se këtë na ka dhënë mundësi Facebooku, WhatsAppi, që t'jemi të barabartë. Pra nuk ka që unë jam i vogël edhe të bitë i kokës edhe ti duhet të jesh i urtë dhe të thush faleminderit. Kush nga ju do që të ngrejnë një shqetësim, ja ku na keni, me kurajo. Përshëndetje, Zoti Rama, jam Florida, studion në Fakultetin e Shkencave Sociale, Dega Sociologji, edhe doja të ngreja shqetësim mbi dhomat, gjendje në dhomave tona që i kemi skandaloze, muret i kemi me myk, dritaret në gjendje skandaloze, hynera kudo, gjithashtu dyshekët i kemi cop-cop, dhe më thënë kjo është pjesa e parme që është reguluar, është mirë, po pjesa dytësore dhe kryesore, kur do regulohet? Sa fëmi jeni në shpi? Ne jemi, familje ime është përfitoj në dim ekonomike, jo, sa fëmi jeni në shpi? I kam pa pun, jemi 4 fëmi. 4 fëmi, ju kanë bërë me radha, për kanë bërë me njëherë? Jo, ne në kanë bërë taman si shduhet. Jo, taman nuk skutohet, po me radha, po me njëherë, këtë më thuj, pasaj tjera... Jo, me radhë, edhe unë prandaj po ju pysë, kur? Po, regull, dakord. Sa po kemi bërë këtu fëmijën e parë, salën e leximit, po punojmë për fëmijën e dytë, për gjithë infrastrukturën që është jashtë dhomave, për një arsye shumë thjeshtë, sepse ju në dhoma ndërkohë jeni duke jetuar, kështu që me të krijuar mundësia pas përfundimit të sezonit, ne me njëherë do të punojmë për dhomat në mënyrë që në vitin e ardhshëm akademik, kur të vini, ta kemi bërë dhe fëmijën e tretë. Pastaj për fëmijën e katërt do punojmë fort bashkarisht, do na marrë pak më shumë kohë, edhe jam i bindur që brenda këtij mandati ton do kemi një transformim rrinjësor të infrastrukturës dhe të logistikës. Tani më falë, do japësh pak kësaj gocës që kërkoj fjallën për para teje? Me që mu dha rasti, doja thjesht ngreja edhe një shqetësim tjetër. Me që mu dha rasti. Doja dhja, jeni në dhja një zbëhet me bursat e Fakultetit të Shkencave Sociale, nga shkojnë, ku përfundojnë? Pa tjetër. Sepse, derim tani, unë vitin e kaluar e unë ba bursën, bashkë me mu disa shoqet mija që e meritonim, do më thënë vesh, po nuk e di ka shkojnë të bursa. Dini, jeni në dhja një, si kërëministër? Pa tjetër. Po të pyës, sepse, kjo është pytja që...
nuk kemi ku e drejtojmë. Do më thonë, unë këtë vit po e humba bursën, prindrit e mi do e denoncojnë, do e edhin në gjyq fakultetin, por nuk e kuptoj. Do më thonë, ju si kryeministër duhet jeni ndjeni ku përfundojnë bursat, ku përfundojnë, sepse duk, kjo është dëtyra juaj, apo jo? Nuk të duk se unë kisha nevoj për përkëthim? Nuk të duk se kuptova pytin? Okej, okay. Ju vazhdojnë, mund përgjigjeni tani? Ti është jam e revoltuar, kaq. Revolta është e shëndetshme, sepse njëri revoltuar është njëri që kërkon më shumë, dhe sidomos revolta jote që janë revoltuar dhe buzëqeshur është fantastike, sepse ne e mundësinë që të komunikojmë si njerëz, pavarësisht se shqetësimi është shumë i madh dhe ke shumë drejt. Tani, sistemi i bursave, se jetojmë në një vend në transformim dhe në një shoqëri interesante. Në vitin 90, bashkëmoshatarët e kohës, pra bashkëmoshatarët tuaj të asaj kohe, bën një zgjedhje. Dolën në rrugë dhe thanë, nuk e duam më këtë sistem. Duam një sistem tjetër. Dhe kjo zgjedhje ishte një ndarje e qartë me një sistem ku shteti kishte një përgjigje për gjitha, ku shteti ishte nën, ku shteti ishte bab, ku shteti ishte komshi, ku shteti ishte kushuri, ku shteti ishte hoç, ku shteti ishte prift, ku shteti ishte avokat, ku shteti ishte gjykatës, gjitha. Bashkëpunëtarët tuaj, asaj kohë tha, nuk duam më këtë. Duam një vend ku kush vrapon më shpejt të marë atë që i takon si pas meritës, kush vrapon më avash të qëndroj aty ku i takon, dhe kush nuk vrapon dot të ketë mbështetjen e shtetit që të mund të ecë. Kjo është zgjedhja që kemi bërë. Dhe pjesë e kësaj zgjedhje është ndarja e pushteteve. Unë jam më i revoltuar se ti, kur ndeshëm me njerëz cilët janë të dëshpëruar për shkak të padrejtësive në sistemin tonë gjyqësor. Jo bë larg se dje kur ju ishit duke fjetur me siguri, sepse njerëzit normal në ato orë flen, unë kam qenë në komunikim me një shqiptar nga që fliste nga Gjermania, që kishte një problem shumë të madh me gjykatën. Dhe mundosh të shpjegoja që të mirë kuptoj, por nuk jam unë personi që mund të zgjidh problemin, sepse ka marrë gjukata një vendim, vendimi i gjukatës, ti thua, është i korruptuar dhe unë nuk të kundështoj, por nuk jam unë që mund të them që vendimi i gjukatës është i korruptuar. Për këtë arsye ne po bëjmë reformën drejtësi. Tani, unë e kuptoj që ka 28-30 vjetë që njerëzit presin drejtësi dhe tani thonë, ore, qa reformën drejtësi, kapi futim rend. Si ti kap? Me dorë. Kapi futimren është prap t'i kthehesh asaj kohe për para se sa bashkëmoshatarët tuaj të dilnin në rrugë dhe të kërkonin ndryshimin e sistemit, kur vërtet të kaptet fustemren shteti, partia shtet, kryeministri, sekretari partisë, doshin ti armik, do shkosh në burg. Ti hajdut, do shkosh në burg. Dhe s'kishe shans, t'kishe avokat, t'kishe apel, t'kishe qatë doja. Sot kemi ndryshuar sistem dhe duhet kemi mirësin të kuptojmë që në këtë sistem gjukaci është i pavarur nga. Në qovë se unë marrë një gjukatës dhe i them qa ke bërë, unë duhet të shkoj për para gjyqit si person që ndërhyn në një sistem, në një pushtet tjetër. Pse për i them këto? Universiteti është autonom. I kemi dhënë autonomi. Autonomia nuk është liri. Nuk është liria e pedagogve që të bëjnë grevë dhe t'i lënë studentët rrugve. Por është edhe përgjegjësi. Është përgjegjësia e pedagogëve që studentëve t'i japin ato që ju takon. Mësimin për cilin studentët paguajnë, bazuar në mundin e prindërve, dhe për cilin kanë ardhur. Autonomia nuk është liri për të thënë më bjerë lekët ti mua se unë do bëj çfarë dua, por është edhe përgjegjësi që ti të tregosh çfarë bën me lekët. Ama, dhe e treta, autonomia nuk është liri për të thënë unë ngujohem dhe në emër të një pakice e pengoj shumicën të vit marrim mësim dhe pastaj
Shumica vjen tek unë, tek ne dhe thot në lironi rrugën se në kanë zënë rrugën ca njerës që gjusë mas janë student edhe ne s'bëjmë do të mësim edhe do humbim vitin. Po është dhe përgjësi dhe është përgjësia e atyre që drejtojnë universitetin. Pse nuk hynë do të policia në universitetet, dini ju? Nuk hynë do të policia në universitetet, sepse është autonomia që endalon policin të hynë universitet. Pasi në bas autonomisë, liria akademike dhe përgjësia organizimit mësimit i takon stafit akademik, i takon rektorit, i takon dekanit. Ata janë përgjësit për të organizuar mësimin. Dhe ata janë, ose më sakt titullari, rektori është ai që duhet thotë po na pengon dikush mësimin bini policin. Nuk mund të çojmë ne policin. Tani këtu është e bukur shumë. Kur është puna për lirin, shteti s'ekziston. Unë du të bëj çat du. Dhe do të ankohem se unë s'du të paguj taksa, unë s'du të paguj drita, unë s'du të paguj ujin, unë s'du asgjë. Unë, por kur është puna për përgjegjësin, shteti du të bëj për mua që të gjitha. Te bursat tani. Bursat kanë qënë një instrument i lënë në dorë të bashkive, apo jo. Ti bursën e ke marrë nga bashkia, nga cilë bashkia donë. Bravo. Bursën e ke marrë nga bashkia Burrelit. Sigur kush ka bursë tu, e ka marrë nga bashkia. Bashkit nuk varen nga qeveria. Nuk i thot do të qeveria, bëje kështu, apo bëje ashtu. Më falë mos më të pritë, po ta mësoj, se nuk e di. Dhe, qa kemi parë ne në këtë proces? Kemi parë që bursat, sistemi bursave është sistem shumë i jo serios. Për shembull, nuk e di në rastin tënd, po këtu mund të ketë dikush tjetër që mund të dëshmojë që ka bashki që i ndajnë bursat. Ty të takon bursa X lek, ai thotë jo, po ne si kemi legët për gjithë ju që jemi meritoni bursë, do ja ndajmë dysh, do ja ndajmë tresh. Po një bursë që ti me ligj duhet ta kesh 50.000 lek, apo jo? Sepse jemi në ndihmë ekonomike, po themi, thotë jo, ta jap dot se ne kemi 100.000 lek dhe kemi 5 veta. Kështu që do ta ndajmë për 5. 100.000 lekë. Ndërkohë që duhet për 2. Tani këtu ju vini prapë këne. Tani bukur. Tani e kemi marrë ne këtë gjë. Tani e kemi ne. Po çka kemi ne? Ne kemi lekët. Dhe i kemi legët aty për bursat dhe për të paguar tarifat, si pas angazhimit që kemi marë, 50% tarifës për të gjithë studentët do të paguem ne, 100% tarifës për studentët me ndihmë ekonomike dhe për ata me 9 deri në 10 do të paguem ne, plus disa kategori të veçanta që janë më specifike, të verbër apo aftësia kufizuar apo jo ndihmë ekonomike e thash, po janë dhe disa me prindrit invalide, ku domethënë janë këto do i bëjmë ne. Dhe plus bursën që nuk e kërkuat, siç e ke kërkesat 100.000 lekë në muaj për ty. Dhe për të gjithë ata që janë o me ndihmë ekonomike, o me 9 deri në 10, do e paguajmë ne. Tani ne kemi lekë. Po dokumentat për ty dhe për gjithë studentët duhet i sjellë universiteti. Ti e ke shkenca sociale. Ke shkenca sociale nuk bëhet mësim. Ke shkenca sociale është bllokuar sekretaria. Ke shkenca sociale është bllokuar e drejta jote për të marrë bursën dhe e drejta jote për të paguar tarifa, përveç se të është bllokuar e drejta për të bërë mësimin. Në emër të nuk e di unë se kujt dhe me cilën të drejtë, se jo që janë një pakicë atje, po dhe shumicë ishin. Edhe 99% ishin një njeri i vetëm. Një njeri i vetëm të ishte, një frym e vetëm të ishte, një student apo studente që thotë, jo, ma unë nuk dua fare t'ja di për këtë, unë du mësim. Unë paguaj tarifën, prindit e mi rropaten që unë të vi këtu, të rinë Tiranë, të jetoj, të ushqen, të lajmë, të vishëm e tjere tjere, do të du pedagogun të më vidhe të bëjmë mësimin këtu. Një t'ishte. Jo, një pakic, ju më bëmë pengë. Tani, si ta bëjmë ne? Sepse post në soli sekretaria e universitetit, të gjitha të dhënat, për ty dhe për gjithë studentët që janë aty, që të thotë, kemi kaq me ndihmë ekonomike dhe është filani, kemi kaq me 9-10, filani, ku t'i qojmë në lekët?
sepse bursat do të janë, dhe i gjë, se sqarohet dhe nuk sqarohet. Mos shkoni më fare, nuk keni u punë fare, asë shkoni në për sekretarit, kërkoni të paguani gjysmën, jo fare. Sekretarit duhet sjellin listat dhe gjysmën e tarifës për të gjithë universitetit do e paguim ne. Ju s'keni punë fare, ju thjesht do paguani atë 50% që tuaj. Nëse keni pagu, keni mbaruar punë. Nëse keni pagu, do paguani. Nëse keni pagu 100%, ajo do të shihet si do të rimbursohet vitin e ardhshëm. Pra, nëse ke pagu 100% të vit, në vitin tjetër akademik s'do paguash asgjë. Pra, për arsye teknike. Kështu që s'keni punë fare me këtë. Por ama për bursat, ne bursën duhet ta çojmë ty në konton tënde bankare. Pra ti do kesh konton tënde bankare dhe ti do marrësh bursën. Do shkosh në bankë, do marrësh bursën. Kjo problemi pra, po kjo problemi, po ti po më dëgjon mua. Tani ti çka kërkon nga unë? Çka do nga unë? Unë po të them, qeveria i ka lekët. Si ta bëj tash unë që si qeveri listën e studentëve, ku ta gjej? Ah, nuk ti gjë. Shko te fakulteti atje. Merë dhe të gjithë, jo kam që një qinë erjo, merë dhe të gjithë shogje dhe shokot që ju të akon bursa, shkoni atje dhe thoni, nxirni letrat tu, se kolaj shumë, po si ma e keni më kolaj të mblideni dhe të protestoni kundër meje, dhe bukur shumë, dhe e keni kaq të vështirë të protestoni për gjën që ju të akon dhe që ju është dhënë dhe nuk ju ajapin, nuk ju lënë të ju jepet disa mark rrugëve atje që kanë hallet e tyre, për që shkjo? Juve, për një sa të rrini, unë nuk shkoj do të as të hap dere në universitetit me dhun, as të marë me dhun letrat. Jo, letrat në tuat. Tani, ti thua, më thua mua, dua këtë shumë mirë. Unë po them, qëra mund të bëj unë? Duke të shpjeguar që kemi ndryshuar sistemin, se po të isha i sistemi tjetër, shumë zhjithë to, po kemi ndryshu sistemi. Autonomia universitare është liri dhe përgjësi. Përgjësia sekretarive dhe e stafeve drejtuese është që përse cilin nga ju të përgjigjen dhe thonë, këta njerës që dhe prindin si edhin këtu, kanë marrë nga qeveria këto të drejta. Kush janë të tani që ja u pengojnë drejta të? Kush janë të? Ka që pula jeni ju që rini, mbyllur edhe prisni, që prisni? Që prisni? Shkoni më shkoni dhe kërkoni drejtën tuaj. Do t'ju digjet viti, po t'ju them. Lërini të që a thonë, se të kam të gjithë dhe teorinë, ne do t'a djekin vitin, do bëhemi mullarë të tjera, do vindë të tjere zdo këtë vënd, do bëhet kolaps, dhe pastaj do t'linë një jetë re. E kuptohin që janë këta bërë. Po do t'ju digjet vitin. Do t'ju digjet viti. Se si do meni vitin në duke më shkur shkollë? Pastaj, ose do t'ju shtyhet, ti do dhomën, po në qofë se mësimi nuk vazhdonë, dhe një moment do hapet, do rrish këtu, do rrish të kjo dhoma, edhe në Korik, edhe në Kusht. Dhe nuk do futemi do të ne ta regulojmë dhoma. Kështu që s'kesha kërkon. Atere, si që dollet në vjetor dhe bëtë shumë mirë për drejta tue, më vjen shumë mirë që keni marrë vesh gjithë që unë nuk të vras, nuk të bije me kopaqe kohë, unë maksimum që mund të bëj të qoj në një shigjet me fjalë kur bëjmë debat në WhatsApp, po të digjoj, dhe aty u këtë drejt, më pëlqen mua, së më pëlqen mua, më vurem pozit, së më vurem pozit, unë jam këtu të digjoj dhe të shërbej ty, këtë drejt, s'kam që them, po mos kishtë drejt dhe thosha, s'këtë drejt dhe kjo nuk bëhet, po të kishtë dalë në protest 2 vjetë për para, dhe thosha të drejt keni, po nuk bëhet, nuk i kemi leket, si kemi leket, nuk ka lek. Shkotit e baba dhe kenona dhe thuj, qoj listën, thuj, këto e në kërkeset e mija, o plëcoj, ose unë nuk të flasë. Shive ti qatë të baba dhe. Shko, përvoj, shko atje, thuj, lista ime janë 8 pika, o plëcoj, o bashkë, babë, s'kemi punë. Baba thot, hajte më të shpjegoj, nuk du, plëco kërkeset e mija. Ku kemi pak të? Me gjitha të, sot është e mundur të bërë plotësojnë këto, po tani ju që të bërë, do prisni, nuk keni për të marrë do të bursa, zdo marrë asin lek, nuk do paguajnë do tarifën, tënde, sepse s'kemi dokumenta, dokumenta do në asilin ata që tani thonë, ta qojmë një hapë për para protestin studentëve, që e protestin studentëve, cilën? Dhe, nërko, unë mendoj, ju të t'i bëni markëve,
Do t'i bëni një pyetje. Vetëm një pyetje. Sepse kërkesa e studentëve, nëse juve nuk do ki gatronit kohën dhe sistemet, lidhen me ata, universitetin. Gjitha këto që kërkoni ju, do t'i bëni ata. Gjitha. Edhe tarifa. Do t'i bëni ata. Me gjitha të, qa kemi pas mundësine t'i marim vërësime, po duhet i pysni pak. Janë dakord ata për vlerësimin e titujve akademik, Mark ku me shok, e duhet ata? Vlerësimin e titujve akademik, e duhet apo nuk e duhet? Dhe jo të thonë po, po duhet thonë si e duhet dhe kur e duhet. Këtë nuk e thonë ata. Dhe e keni parat pikën që thonë që të ndaloj denigrimi pedagogu, kush për denigrimi pedagogu, kush është duhet? Pse nuk kanë drejtë studentët që kur thonë që në shesin libra dhe tyre edhe thonë o blej librin tim ose unë s'dvej notën, pse nuk kanë drejtë. Atere, pytja e dytë që do t'i bëni është, janë dakord ata apo si janë dakord të ndaloj trektia e librave të pedagogëve për notën e studentit? Do t'a thonë, që se janë dakord, dhe thonë po, po thonë si dhe kur. Dhe pytja e tretë është, këto janë kërkesat e studentëve, unë i kam lexuar kërkesat e studentëve. Dhe pytja e tretë është, janë dakord ata, apo si janë dakord që çdo vit studentët të bëjnë një vlerësim? Janë mekanizmat të bëjnë një vlerësim të performancës pedagogëve. Është një mekanizëm që e përdorë gjithë bota, janë dakord ata që të vlerësohen nga ju, një herë në vit? Jo të thonë po, po të thonë si, e duan ata dhe kur. Dhe aty do kuptojmë ne tani këta për çfarë bëjnë grevën. E bëjnë grevën për ju, apo e bëjnë grevën se s'duan të japin përgjigje këtyre tre pyetjeve. Dhe për çfarë kërkojnë ata abrogimin e ligjit? Dhe për çfarë thonë ata që VKM-t janë kundra autonomisë? Për çfarë e thonë? Se unë këto tre pika. Okej. Ne duam të japim përgjigje kërkesave të studentëve një për një. Një pjesë të këtyre kërkesave duhet të japim përgjigje bashkë me universitetin. Nuk bën dot qeveria, nuk e bën dot. Se bën dot Ministria e Arsimit vlerësimin e titujve akademik. Duhet ta bëj universiteti. Tani gjithë studentët më shkruajnë mua, më thonë mos i lërë në dorë atyre se ata nuk e bëjnë. Okej, po duhet ta bëjnë. Dhe unë besoj që shumica e pedagogëve të universitetit janë njerëz normal, janë njerëz për të respektuar për mua. Por këta që bërtasin dhe këta që bëjnë greva dhe këta që ju mbajnë peng juve, duhet i japin përgjigje këtyre tre pyetjeve. Po i dhan përgjigje këtyre tre pyetjeve në rregull, s'kemi asnjë problem. Po e morët dot përgjigjen. Hajde më lemëroni. Po e morët dot përgjigjen për titull akademik nga këta, se si e duan dhe kur e duan. Për vlerësimin e studentëve për ta, se si e duan dhe kur e duan. Dhe për librat që shesin juve ato libra mizerabël, për cilat ju duhet paguani çimet e kokës se ndryshe s'merrni notën, po e morët përgjigjen nga këta ju. Atëherë më lajmëroni dhe mua edhe pastaj jam unë prap fajtori, s'ka problem. Përshëndetje, quhem Greta Kërri, jam viti i tretë dega e stomatologjisë. Me qënë se ju jetoj në të konvikt, kam jetuar më përpare edhe të konviktet e më pashme, më do them që ju jam shumë njohës e për ndryshime që keni bërë. Mos me më njohës do thonë që je e freshit, lutëm. Jo, nuk... Më mirë me kritika, bëtë gjo mua, se do të të sulmojnë në përktos, edhe këtu kemi eksia, i keni ca nga këta ujqit e Instagramit dhe të Facebookut që ju sulmojnë me sharje, me gjëra. E them këtë, sepse që të ndryshime... Mos me, nuk ka nevoj për vlerësime, bëj vetëm kritik ose sharje. Që të ndryshime që pëhet në konvikt, sa do i fokër që të jetë duket një pumë shumë i matë të pak në për një vajzat që jetojmë këto. Atër pytja ime për ju është në qofë se në planin e vitit të arsëm, do meret parasysh fakti që unë jetoj në i dhëmë që është, nuk mund të them që është shumë e përshtatshme për 4 veta, pasi mund t'je 3.5 me 2.5 dhe do doja të dija në qofë se do ketë një reduktim të numrit të vajzave në dhëma, sepse mua me duket përshëmë për 4 veta, në i dhëma i të vogël, sa mos të di se as kur të rëtullojsh, kur të lovizesh, e do e vlerësojnë në qofë se do kishtë një reduktim për këta. Do t'ju bëj një, do t'ju them diçka që thjesht i thërrisë di pak kujtesës tuaj. Ju e një rritur gjithë, të gjitha, në përshpia të tuaja, këtheu një pak në kohë, që kur mba një mëndë ju shpinë.
Edhe kujtoni pak, shpia përgjithsisht, ishte më e mirë atëhere, apo është më e mirë sot, dhe sa kohë deshën që shpia të përmirësohet. Sepse ju jeni paka shumë të lindur në periudën kur realisht ishte momenti i kthesës nga varfëria ekstreme dhe gjitha shtëpit njësoj tek krijimi i mundësive për shkak të migracionit, për shkak të lirisë etj etj. Që do thotë që e njëjta gjë është edhe për konviktet. Po të kishim pas mundësi të bëni më parë, të bëni më parë. Patjetër që këtë që po bëhet sot e bëjmë sepse ishte shtysa juaj shumë e fortë që s'ka më kohë, nuk presim dot më. Dhe kjo nuk është as turp, as sekëlldi, përkundrazi. Unë jam shumë krenar që ne i kemi dhënë Shqipërisë një qeveri që dëgjon edhe reflekton, se ne nuk i dimë të gjitha. Dhe në demokraci, në atë sistemin tjetër, prezumohet që të gjitha i di partia, qeveria në udhëheqjen e partisë, i di të gjitha. Madje edhe përgjigje dhe çdo pyetje, i di partia, ti skeqa kërkon përgjigje dhe skeqa dyshon. Kjo e mira është kjo, e keqja është kjo. Në demokraci, askush nuk i di të gjitha. Askush. Një parti nuk i di të gjitha, asnjë qeveri nuk i di të gjitha, asnjë pushtet nuk i di dhe nuk i bën të gjitha, janë të gjitha të ndarë. Dhe mbi të gjitha në demokraci, ne kemi dëgjuar të thuhet, po unë besoj që është hepara herë gjatë këtyre viteve që kjo po merr një formë, pushteti i qytetarëve është pushtet që nuk mund të neglizhohet. Dhe si shprehet pushteti qytetar, partia i shprehet me vot, nuk diskutohet, po shprehet dhe gjatë dhe midis dy votimeve me protesta, me kërkesa, me presione kështu me radhë. Pse po t'i them këto? Patjetër që këto që po bëjmë nuk janë mrekullira, nuk diskutohet. Do ishte shumë mirë të ishim bërë shumë më përpara, do ishte shumë mirë që ju kur të vini ditën e parë të shkollës, të universitetit, ta gjeni të sallë siç është sot, jo ta gjeni siç ishte. Por mundësit këto kanë qënë. Ne që përbëjmë, ne përmundohet të rrisim mundësit që të kemi mundësit të bëjmë shumë. Pa tjetër që 4 veta në një dhomë është absurde. Ashtu si kunder, jo vetëm 4 veta në një dhomë, po aty ku kanë 4, futet dhe i 5, nuk diskutohet. Unë po flasë për standardin. Edhe dushet i pashë po rekonstruktohen, shumë okej, por ama ne sido qoftë, të jemi të vetëdijshëm që me një tualet në kate, ku diun, domthonë janë standarde, kjo në Krodin është ndërtuar 55. 1955. Tani unë nuk dua të hy si erdhëm deri këtu etj etj. Është histori tjetër, mos u marko. Po patjetër që e para na duhet të garantojmë që të përmirësohen ndjeshëm kushtet në infrastrukturën që kemi. E dyta, do fillojmë ndërtimin e kampusit të ri universitar, ku do zgjeroj mundësi të akomodimit. Që do thotë që sot jeni 4 bashkë, që duhet? Ta duhet më shumë ndërtesa. Nuk na duhet thjesht të regulojmë të që kemi. Atëherë ndërtesat e reja do të bëhen në kampusin universitar që do të filloj të ndërtohet tek qyteti studenti. Ta shi, pëse se është bërë për parë, konkursin e kampusit e një bërë në 2015. Por, ja ku e keni këtu, tu në gjitur në anën tjetër të koridorit, atë lokalin. Ajo ka qënë hapësirë e konviktit. Obe, ka qënë menca? Menca juaj. Që është aty? Aty është lokali një ministri. Vlaja, kunatja, ku dionës. Lokali një ministri këtu. Në gjeni këtu. Që po bëjmë në tani? Ne po mundohet të prishim kontratën, e bërë nga ministri për vlajnë e vetë, këtu, mi po një fjalgoj është përshë kontratës, po duhet rruhesh se ku shkon në gjyqë. Gjyqë i nuk rritë shofi që a ishte drejt që ministri adha vlajt e tjerët e këtë e shqivni ju kur votoni. Gjyqë i thotë, kjo është kontratë e regull, tja përshë e jepi lekët, a një të paguim dhe vlajnë e ministrit ne? Këshu që këtu është një rast,
te qyteti studenti është plotë për plot. Më bëri përshtypje ky Bujar Nishani. Un thash vllai i një presidenti. Nuk përmend emër. Ky hodh përpjet tha nuk jam un. Po kush i tha këtë që është ky? Kush ja tha këtë? Nuk jam un dha, do ta çoj në gjyq. Pa hajde shkojmë në gjyq, po kush tha ty? Kush ta tha ty? Pse hidhesh ti përpjet? Se po un vërtet jam kryeministër, po po thon që motra e një kryeministri. Unë s'ka motër, kështu që unë sidhe për pjetë. Ky qa ka? Kjo është situata e trashguar. Këtu së shpunë për të vënë fajnë të tjerëve, gjithmonë fajnë e kanë, që nuk diskutohet që fajnë e kanë ata, nuk, kjo nuk diskutohet. Po, këtu është për të thënë që, ja se si janë të lidhur e gjërat. Ja se si janë lidhur e gjërat. Kushe ngriti dorën se, po, je pa kësaj me... Unë në fakt doja të shtroja problemin e pikërisht të lokalit që sapo e përmendët, apo pseudomen si mund ta quajmë, për arsye se nuk është se frekuentohet edhe normalisht në rast se ai ambient i lokalit aktual do konvertoj në hapësira dhomash e neve do na leverdise sepse do kishte më pak persona në përdhoma. Unë po ashtu edhe si parafolsja, jam studente në Fakultetin e Shkencave Sociale, jam në master për leadership. Doja thoja që pavarësisht se me disa pika të protestës të gjithë si klasë jemi dakord, neve kemi bërë një peticion për t'ju rikthyer mësimet dhe kemi të gjithë javën që sapo mbyll që paraqitemi në shkollë dhe nuk i gjejmë as salla të hapura, që do thotë nuk është vetëm përgjegjësia jona. As sekretarit nuk i kemi aty. Që është diçka, është tamam, domethënë një thikë me dy presa, që neve duam mësim edhe ashtu. Ndërsa, përsa i përket pseudo-protestës që aktualisht po bëhet aty, normalisht që neve jemi paraqitur për të parë se çfarë po bëhet, thjesht më shumë për kureshtja, aty mblidhen studentët e arteve edhe diskutojnë pse po prishet teatri, pse po bëhet kjo me teatri në Fakultetin e Shkencave Sociale. Neve një pjesë e madhe dua mësim, se kemi kontaktuar edhe me degët e tjera edhe nuk po na lejojnë. Nuk e di se përgjegjësia e kujt mund tjetë, do me thënë fakti që nuk hapen sallat, se i bie atëherë të kalojmë në kafene të bëjmë mësim, nuk e di se edhe diçka tjetër brenda mundësive. Unë kam mbaruar bachelorin për degën filozofi, pastaj kam bërë një ndërprerje, do me thënë, për arsye se kisha nevoj që masterin familia ime nuk ishte mundësi që ta paguante, edhe kam punuar 2-3 punë, edhe gjatë kohës, do me thënë, që isha në bachelor, kam punuar 2-3 punë, kam jetuar në konvikt prej 5 vitesh aktualisht, edhe nuk është se kam pasur mundësin që të studioja mjaftueshëm, pavarësisht se studioja tërë natës, nuk isha mundësin që të studioja mjaftueshëm sa të dilja ekselente. E tashi që jam në master, viti parë normalisht nuk më përket bursë, për arsye se nuk është se kam mesatar mjaftueshëm sa të më përgjysmohet, edhe i bje të pak të bëjt një privilegj, se unë jam edhe në master shkencor që kushton akoma më shumë. Të bëjt të pak të një lëshim sa do i vogël, neve dhe një 30% për neve është gogja shumë. Falem derit. Mirë, tani për pjesë e parë, mësë e keni gjuar që ka shumë profesorë të vetë shpalur edhe shumë kritik të vetë deklaruar që thonë një kryeministër nuk duhet flasi këshu, një kryeministër nuk duhet vishet këshu, një kryeministër nuk mund të met me kështu, një kryeministër nuk bën kështu e shumë. Tani, unë nuk jam bërë kryeministër për të bërë dikush tjetër dhe nuk dua që duke qënë kryeministër dhe të bëjmë dikush tjetër dhe pastaj kur të vazhdoj jetën, mos njohë veten time. Unë jam bërë kryeministër si ky që jam, me të gjitha të metat, dobësitë dhe të këqijat e mia, dhe nuk kam ndërmend të ndryshoj veten time që të dukem si kryeministër këtyre që s'din ç'a flasin. Dhe e them këtë përpara për të thënë që unë e shoh shumë të rëndësishme të qëndroj besnik njerëzve dhe pika e parë besnikërisë është
t'ju them atë që mendoj, të sillem ashtu siç më vjen, të vishem ashtu siç dua dhe në vitin 2018, 19, 20 të jap dhe unë kontributin tim që në këtë shoqëri njerëzit të mos jenë kaq të parambetur sa të merren me si e tha, si u vesh, si të doli, gjithë mua bete katuni. Dhe po ta them cop, unë kam qenë protestues. Nuk kam pyet njeri se si bëhet protesta, se si ta arrij atë që dua. Nuk e kam pyet njeri, kam bërë si që e kam në nëndë. Është e pabesueshme për mua që ju, mbas asaj proteste që bët, prap nuk kuptoni forcën tuaj. Është e pabesueshme. Dhe ajo protesta që bët, ishte për disa kërkesa të përgjithshme. Kjo sot, që po ju ndodh ju, është kërcënim i drejt për drejt për ju dhe për prindrit tuaj që të humni vitin. Është kërcënim i drejt për drejt që mos të merrni dot të drejtat që i fituat me protestën tuaj, sepse nuk keni për t'i marrë dot tarifat. Nuk do merrni dot, nuk do merrni dot bursat, sepse po nuk i solli universiteti listat, nuk kemi se kujt ja japim lekët. Dhe ju të pranoni që një grush njerëzish atje, bashkë me një grush pedagogësh, t'ju kërcënojnë në këtë farfeje, dhe t'ju kompleksojnë, jo jeni kështu, jo jeni tradhtar, jo jeni grefthyes, jo jeni kështu, grefthyesit e kujt. Dhe të mos mblidheni bashkë. Thonë, shkojmë në atje, po ata s'na lënë. O, kush, mos mblidheni bashkë. Dhe jo për t'u zënë, jo për t'u kacafytur, por që ndrua t'i ke dera dhe për të kërkuar llogari, deri kur t'hapet dera. Dhe për t'i shku në shpi rektorit, në shpi, të dera shpi, se për t'i thënë, dil jashtë ashi, se ti e rehatat i në shpinë tënde, me familjen tënde, me fëmijët e tu, se merë paga dhe nga 13 borde, zotrote. Prindit e mi me zip më paguajnë mua këtu. Dhe unë e fitova këtë drejtë, dil jashtë ashi nga shpia, hajde më hap universitetin, hajde më jep dokumentat se unë do marë legët që më takojnë. Qeveria ka vendosur që shoqëria më detyrohet, mua si student, më paguaj gjysmën e tarifës. Më japi bursë kur jam me 19, më japi bursë kur kam familje ndime ekonomike, tani familja ime ndime ekonomike. Unë ri këtu, këtu në Tiranë, familja ime në Burel, duhet më paguaj mua, dhe bursën që mera mos ta marrë dot, asa të 50.000 lekësh, jo më të marrë 100.000 lekëshin që më ka dhënë qeveria, pse se ti do bllokosh universitetin. Për çfarë? Për Saliun, për Lulin, për Monikën, për kë? M'fal, për kë? Për çfarë? Ç'm duhet mua kjo? Ti dil bëj ça të dush. Ti s'mund të ndalosh mua rrugën. Dhe nëse e kërkoni këtë nga unë nga qeveria, e kërkoni në derën e gabuar. Ne nuk mund të shkojmë dot në universitet të fusim policinë. Nëse nuk e kërkon universiteti. Nëse nuk e kërkon rektori. Rektori me çfarë merret? Me çfarë merret rektori i universitetit? Me çfarë merret? Nëse nuk garanton dot që ti të shkosh mësim, edhe sikur të ishe vetëm, jo shumicë, vetëm, tek pull, tek pull. Prindrit e kësaj vajzës këtu nga Burel, qa borgji i kanë rektorit? Kanë quar vajzën në universitet, presin që vajzën mbaroj shkollën, shpresojnë që vajzën nesër të hynë në një punë dhe familja të jetoj pak më mirë. Kanë ata mundësi dhe luks që të humbasin vajza vitin, dhe të rinë ata pa bukë, dhe të paguajnë ato 5 lekë për vajzën që të rikë të në Tiranë të presin të hapet dera. Po si është kjo? Unë vi me ju. Doni të vide unë. Tapim dera. Po, ama, po. Po, më lidhën atje. Jo, ne shkuam atje, po. E disi është puna, ne nga thonë që ju jeni të freshit, ju jeni kunder, edhe që e kunder kujtë? Që është kjo? O që shënë cika, përndet për thash, më interesonë mua, zë që më thonë këta. Jo, u veshën me atlete, jo, u veshën me, jo, dole pa pantalona, pëse për këta jetoj unë? Rektorin neve na e aprovoj, do me thënë atë peticionin, nëra shumë dhe akort me neve, dhe ka 10 dit apo 2 javë që nga zvarit hajde nesër, hajde nesër. Tani, përsa i përket, unë të thash, dhe ja o them gjitha të gjithë marrin, sepse më vjen realisht shumë kesh. Vjen realisht shumë kesh. Mund t'ishe fare mirë vajzë e ime. Më iku mosha. Mund t'ishe vajzë e ime. Dhe realisht ju shof gjithë si fëmijët e mi. Dhe vjen pozitën e prindërve të tuaj. Më vjen shumë keq, po nuk
e kam të mundur, do të ndihmoj më shumë, sepse autonomia e universitetit është kthyer në një instrument pengmarrje nga këta, nga market dhe nga kadriqorët, që duan, ku diun se çfarë duan ata? Unë e di se çfarë duan ata. Por nuk duhet merrem me ta tani. Ata duhet i përgjigjen atyre pyetjeve që thash. Market, atyre tre pyetje. E duan vlerësimin e titullit akademik, kur e duan dhe si e duan. E duan vlerësimin e studentëve për performancën e tyre një herë në vit, kur e duan dhe si e duan, dhe e duan ndalimin e tregtisë së librave në këmbim notave, kur e duan dhe si e duan. Këto tre, përgjigjen për këto tre ata jemi në rregull me ata. Unë po flas për të drejtën e pamohueshme të çdo prindi që vajzën që çon në shkollë, ta ketë në shkollë. Dhe këtë detyrë e kanë këta që nuk janë vetëm rektor, nuk janë vetëm dekan, nuk janë vetëm dekan, janë dhe prindër. Për sa i përket masterit, masteri nuk është arsim i detyrueshëm. Masteri nuk është detyrim i shoqërisë për të paguar. Masteri është investim që ti bën për veten tënde, dhe për cilin duhet i dalësh Zot vetes tënde. Dhe dua të sqaroj që është përhap shumë që nuk futesh dot në punë po spadë masë, është e pavërtet. Ne kemi 800 vende pune sot që flasim, të shpallura tek platforma pune mbar për studentët me 9 dhe me 10, 500 janë me bachelor. Në departamentin e administratës publike, bëhen konkurse vazhdimisht dhe ka plot që me bachelor, po natyrisht, nëse ke bachelor, futesh në punë, nuk diskutohet, po dhe në një nivel caktuar. Nëse do të shkosh në një nivel më të lartë, bësh drejtori përgjithshëm, po themi, okej, do të bësh master. Nuk është e vërtet që nuk futesh dot në punë me bachelor. Është tërësisht e pavërtet. Që të jemi të qartë. Kështu që, dhe keni parasysh edhe gjë që është e kostosh. Po ju them, kjo që ne bëjmë për tarifat dhe për bursat, e bëjmë sot se kemi mundësi. 5 vjet më parë, asë nuk mund të imaginoj fare. 5 vjetë më parë në ishim gati duke u zhyt fare si vënd për shkak të borxheve dhe duhet i ullim dhe rrogat e pensionet që kishim. 2 vjetë më parë mund të ishit akoma jo të ministria e arsimit atje. Ti jetë sigur që unë do thosha jo. Jo se s'dua dhe jo se s'keni drejt, po se nuk është e mundur. Është si ajo që i thash gotës, shkote, shko në shpite babaj, ata janë gëdhien dhe ngrysen duke u duke u sakrifikuar që të rrisin ty dhe 3 fëmijë të tjerë, vëri kërkesa. Çoja kërkesa me shkrim, thuaj 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o bab, o bëj, o unë s'flas me ty. Edhe shive se çfarë merr përgjigje. Pra, është një gjë. I kemi mundësi sot e bëjmë, por nuk mundet dot të shkojmë për te mundësive tona. Është e pamundur. Dhe tek masteri nuk është vetëm puna se është e pamundur, është e padrejtë. Parimisht është e padrejtë, po ta them hapur në sy, është e padrejtë që shoqëria të paguaj për masterin, ndërkohë që shoqëria është e angazhuar të paguaj librat falas për fëmijët. Kemi akoma, këtë vit kemi futur edhe klasën e 5, do fusim deri në klasën e 9 brenda këtij mandati. Jan para. Të gjithë fëmijët e Shqipërisë deri në klasën e 9 do i marrin librat falas. Gjithë. Të gjithë ata që janë me ndihmë ekonomike, ose ata që janë me 9 dhe me 10, në gjimnaz do i marrin librat falas. Po hap pas hapi. Kështu që, si bëhet kjo? Dakor, ka këtu vajza që vinë nga fshati. Prindrit janë fermer. I kemi hequr taksën e inputeve bujqësore. E kemi bërë zero. Pra do kenë më shumë lek në xhep. Sa? Në varësi të mbasës së inputeve që ata konsumojnë. Mas 28 vjetë që e kam premtuar unë 2013-ën, nuk e bëm dot, asë në 2014-ën, asë në 2015-ën, asë në 2016-ën, asë në 2017-ën, po ama nuk e harrova premtimin. Sot mund të bëjmë, pse, na kemi mundësit. Po mos e këshim mundësit, dhe të rëmë pritë, mas e s'bët akoma. Tek shëndetësia, me që këtu shumit e në shëndetësi, kemi premtuar që të shkojmë dhe një shëndetësie që është falas për qytetarët. Dhe po shkojmë hapasapi, nuk shkohet për ku e ke shëndetësin falas, ku e kam shëndetësin falas. Përgjigjen merri me mend se s'duhet ta jap live. Hapasapi. Para pak ditësh ishim me ministren për gjithë paketën e lenteve të syrit falas. Po pritse janë lek. 1 pikë ca milion
euro që shumë njerëz dhe pjesa më e madhe pensionistë duhet i nxirin nga xhepi, sot nuk i nxirin nga xhepi sepse i bën spitali falas. Po 600.000 njerëz janë të pasiguruar. Janë të pasiguruar. Dhe i dje se un jam shumë dakord, jam shumë dakord me të gjitha kritikat, me të gjitha shqetësimet, me të gjitha uf bufet etj etj. Nuk jetojmë në Gjermani. Nuk jetojmë as në Francë. Nuk kemi të dytët, as mbas Francës, as mbas Gjermanisë. Po ju thash, kujtoni shpinë tuaj si ishte kur keni lindur ju dhe si është sot. Është më e mirë se ç'ishte. Po pse nuk ishte kaq e mirë që atëherë? Dhe pse nuk është aq e mirë sa çdo donit ju, sepse është janë mundësitë. Dhe 600.000 njerëz deri përpara 4 vjetësh nuk ishin që nuk janë të siguruar për shkak se kanë të pamundur, i paguanin ilaçet kokën në kokër dhe nuk diskutoi fare kjo gjë. Sot rimbursohen. Rimbursohen të gjithë, njësoj si të siguruar. Po janë miliona e miliona që i paguan shteti për ta. Tani prap patjetër nuk është maksimumi. Po të gjitha këto çfarë nuk hyn tek shëndetësi për të shkuar tek mjeku. Ju e dini shumë mirë tek mjeku i parsorit paguaj 10.000 lekë. Po vetëm për të thënë mirëmëngjes doktor, më ka kam pas pak dhimbje fytyrë mbrëmë, i thoshe po 10.000 lekë bën përgjigje ime. 10.000 lek nga xhepi për parsorin, imagjino sa vizita ka në ditë në parsor. Është falas, nuk paguën më. Ah, pse kjo është? Po hapasabi. Po sa janë paketat të tjera? Çeku bebes ishte 50.000 lek. E vura unë bashkinë e Tiranës. Për një bebe, 50.000 lek. Të vjetra. 50.000 lek të vjetra ishte deri vjetë. E mori qeveria. Dhe jo se e merrnin të gjithë. Caktoi aty, pastaj un kam akoma mesazhe, po i bebet po bëhen për të kërkuar tarifën e universitetit, s'kan marr akoma 50.000 lekshin. E bëm 400.000 për fëmijën e parë, 800 për dytin, 1200 për tretin. Domethën ti e katërta je? Do kishe ardhur me bursë me vetë ti kur e vogël. Po në kohën kur lindë ti, ishte e pamundur. Sot, është e mundur. Ja, kjo është historia. Je pa gocës me gjithë lyga ty, se është më e vogla dhe është më e urta. Je pa pak. Përshëndetje, unë jam Kristina, jam studenti infermjeri e master shkencor viti parë. Unë kam një sugjerim në lidhje me platformën e punësimit punë të mbarë të studentve të ekselencës. Unë kam aplikuar për të dyja thirrjet e platformës, por nga jo që unë pash tek vendet vakante, profesionet e UIC-it, vendet vakante të tyre i kanë nëpër poliklinika, qendra shëndetësore dhe spitale. Në departament dhe tek drejtoria e spitalit janë thjesht dy vende pune për ne. Sugjerimi im do ishte nëse 1/3 apo 1/4 e vendeve vakante të UIC-it që i atribohen portalit Infermier për Shqipërinë, ti kalohen ose ti jepet favor studentëve të ekselencës të sapo licencuar, të, do të them për UIC-in, vetëm jo për mjekët. Mjekët janë të ministrisë. Infermier, mami, fizioterapist, laborant që janë të portalit Infermier ti kalojnë punë të mbarë, jo të gjitha, se s'mund të lëmë edhe pjesën tjetër. Se infermieri janë në fakt dhe mamia ka një numër të konsiderueshëm studentësh ekselent. Duhet vënë një tavan mbi 9.5 në mënyrë që pak për degët tona ku kemi një mesatare mbi 9 është shumë e madhe. Kur ti është sugjerim nëse mund të arrijë kjo gjë. Kur thosha un hajde flasim. Po çfarë do flasim bë? Sepse kur flet siç ka ndodhur, dëgjon sa gjëra të reja e të tjera specifike, tjetër infermeria, tjetër stomatologjia, tjetër arkitektura etj. Dhe në rastin tënd për shembull, unë nuk e di këtë gjë. Si di të gjitha këtë se di. Tani t'i jap fjalën ministres, kjo duhet ta di këtë gjë. T'i jap përgjigje. Fakt bashkë me studentën ne jemi takuar në pikërisht në kuadër të takimeve që ne po zhvillojmë me studentët dhe pedagogët për ridimensionimin e partneritetit mes Ministrisë së Shëndetësisë dhe fakulteteve të Universitetit Mjekësor të Tiranës. Është një shqetësim që e kemi adresuar dhe kemi marrë një masë konkrete, e cila praktikisht finalizohet me konkursin e radhës Infermier për Shqipërinë, që datat janë shpallur. Brenda shkurtit ne do të kemi
testimin e radhës në kuadrët portalit infermier për Shqiprin, për punësimin për baza meritokratike transparente të infermierve, po përfshi këtu dhe laborantët, teknikët e imazherisë, mamit, fizioterapistët, logopedët, kemi vendosur që përsa i përket punësimit në përmjet portalit, të gjithë studentët e ekselencës, pra nga 9 deri në 10, të kenë 10 pik bonus. Pra futen me 10 pik mbi të tjerët. Ndërkohë që platforma tjetër, që është punë të mbarë, jep vendet vakante në sistem, jo në shërbim, që do të thotë në ministri, sepse dhe në ministri kërkohen me personeli cili ka mbaruar infermierin, kuadrët standardeve, politikave që merret Ministria Shëndetësisë, në sistemin tjetër të operatorit të shërbimeve shëndetësore, pra në administrat, apo në struktura tjera. Kurse sa i përket shërbimit direkt që ofrohet qytetarve dhe infermierve, po të gjithë profesionistëve të shkencave teknike mjekësore, të gjithë studentët ekselent, pra ato që marrin nëpërmjet UISH-it, edhe gjithashtu edhe licencën, që është kusht padyshim për të përfshirë në strukturat e shërbimeve shëndetësore, përfitojnë 10 pik bonus pra të merituara në sajt rezultateve të tyre të shkollës. Pra është zgjidhur, po i zgjidhet. Janë gati kursi i tretë i kemi diskutuar dhe më parë. Përgjigja më ambush mendjen pjesërisht, është gjë shumë e mirë që mesatarja ime do vlerësohet me 10 pikë më tej përkrahasuar me ata që nuk janë ekselent, nëse unë hy në portalin infermier për Shqipërinë. Aktualisht unë nuk mund të hy sepse jam e palicencuar, por sugjerimi im do ishte për ata studenti infermierie që tani janë të licencuar dhe janë ekselent dhe aplikojnë përmes portalit punë të mbarë, të mundësoj atyre që e kanë licencën që të punësojnë në qendra shëndetësore dhe poliklinika për shërbim klienti, jo administrata apo ministri. Për pjesën e shërbimit klientit është një procedurë tjetër. Atëherë, shërbimi pacientit kalon direkt nga portali infermier për Shqipërinë dhe ne nuk mundet dot ta anashkalojmë këtë mekanizëm që ne kemi ndërtuar pikërisht për të patur një mundësi punësimi transparente në bazë meritokratike dhe për të futur në punë ata që janë më të aftët për të shërbyer pacientëve. Për sa i përket bonusit që ata marrin dhe që tashmë është vendosur, ata kanë të drejtën e tyre të aplikojnë dhe përfitojnë këtë bonus. Dhe sigurisht ata që hynë me 10 pik bonus, janë të parët që përzidhen. Kurse platforma paralele që është punë të mbarë, ka lidhje me vendet vakante në administratë, pra mos i ngatrojmë të dy sistemet. Tani e kuptova edhe unë. Ti do t'a kesh kuptuar edhe unë që nuk e dija këtë gjë, kuptova edhe më thënë, faktikisht janë dy gjërat ndryshme komplet, sepse platforma punë mbarë është për ata që do të punojnë në administratë, po ndërkohë bonusi për ju besoj që është rruga e dur. Dhe kjo është një nga momentet më revolucionare që ka krijuar protesta, që s'është fare, s'është tek 8 pikat fare. Është momenti që të gjitha vendet e punës, e dëgjoni me vëmendje këtë gjë, të gjitha vendet e punës në administratë të lira, do të vijë në dispozicion të studentëve në 9 dhe me 10, të gjitha. Ky është një incentive dhe për ata që janë me 8 pik ca, apo dhe me ata janë me 7 pik ca, që të marrin 9 dhe 10. Se ky është sistemi që kemi zgjedhë. Dhe ky është një ndim shumë e madhe për mua dhe për ne, që të ndalojmë të gjitha ato prurjet e tepsis, duke u vëmë për para këtë faktë, që në administratën shqiptare, dhe unë përja o themë solemnisht, dhe e kur tje mund të paktën, zgjedhja e parë dhe jetë për ata që kanë mbaruar shkollën me 90 vjeta, vëndet e lira. 800 vëndet e para janë që janë shpallur, për fatë keq, biseda që bëm më parë, është e qartë, akoma, në me kemi afro 400 aplikime dhe kemi shumë ankesa sepse thonë që nuk kemi dokumentat. Dhe pëse si kanë dokumentat sepse nuk shkojnë do të sekretaria, pëse shkojnë do të sekretaria se kadri qori do të bëjë revolucionin Marxist-Leninist, kurse Mark Marku
do të bëj revolucionin e 16 shkurtit. Do të thonë janë në botën e tyre ata. Dhe ndërkohë njerëzit smarin dot dokumentat. Është kaq e thjeshtë dhe kaq e rëndë dhe kaq qesharake dhe kaq dramatike. Por bëhet në emër të autonomisë. Dhe faktikisht ne nuk shkojmë dot në sekretari të sekuestrojmë dokumentat. Është çdo njëri nga ju që ka drejt të kërkoj edhe thot, ej, do bërni ngujime dhe përqafime revolucionare në kurizin tim, për të drejtën time, në kuriz prindrëve të mi, do të vazhdojnë të paguajnë prindrit e mi 100% të tarifës se ju doni të bëni ngujime? Unë s'kam lidhje fare me ju? Do humbas vitin unë dhe prindërit e mi do paguajnë një vit më shumë se ju doni të bëni greva? Ndërkohë që jeni aty të paguar nga prindërit e mi dhe nga gjithë prindrit tan, nga taksat e tyre që të m'jepni mua mësim? E si lejohet kjo? E si mund të rini ju kështu si pula që prisni që të vi gjeli nga kryeministria, si që në kokoshi nga kryeministria të ju shpëtoj? Një pepa gocës tu dhe lutja ime është nëse ka gjëra të reja, që mos mbajmë njëri tjetrin se mua këtu më keni, më keni në gjep, në televizor gjithkohës, kështu që tani do bëmë dhe frigorifer këtu të menca, edhe frigorifer duhet dalë një ditë. Po. Përshëndetje, unë jam infermeri viti 3, duhet të thosha vetëm diçka sepse ju dëgjova gjatë gjithë fjalimit dhe dëgjova që gjatë gjithë kohës e ithit fajin universiteteve, ata kanë gjithmonë universitetet fajin. Pyetja ime është, domethënë, a nuk është ligji që firmosët ju që ja dha ata autonominë në universitetit, pse pikërisht ata duhet të kenë fajin? E para njëherë, unë nuk mendoj që gabimi është tek autonomia, siç nuk mendoj që gabimi është tek demokracia. Unë nuk mendoj që është gabim që ne zgjodhëm sistemin demokratik kur ndeshëm me njerëz që derdhin lot apo që më ulërin në telefon për padrejtësitë që bën gjykatësit. Unë nuk më shkon më të them sa keq bëm që zgjodhëm demokracinë. Ishim më mirë në kohën kur gjykatësi në qoje në pushkatim, po të bënte një padrejtësi të saj natyre. Se vërtet mund të pushkatoje, po të bënte një padrejtësi të saj natyre, për ndërkohë gjykatësi ishte aty për të mbajtur në këmbë një sistem të padrejt që shkelte të drejtat e njeriut dhe që burgoste e sakatonte njerëz. Autonomia jo s'është gabim, po është rruga e durë. Dhe ligji që këta Mark Markët dhe këta kadriqorat thonë duhet abroguar, është i duhuri. Nuk ka ligj të shkruar ngurë. Çdo ligj është i përmirësueshëm. Por akoma sot, unë s'kam dëgjuar një argument, një të vetëm, ku tjetë ligji pengesa. Pengesa është pa përgjegjshmëria dhe pa aftësia në administrimin e universitetit. Dhe kjo është ajo që kanë ngritur studentët, nësa kam kuptuar. Unë kam dëgjuar me shumë vëmendje çdo kënd nga ju që ka folur gjatë gjithë atyre ditëve, çdo kënd, që nga ata që janë për të kthyer në fillore tek libri i edukatës qytetare, tek ata që nuk e di se si e kanë marrë provimin e gjuhës shqipe. Realisht nuk e di. Si e kanë marrë përpërinë e gjusë shqipe në klasë 9, dhe tek ata që, pavarësisht se mund të kënë pas dhe mund të kënë ide komplet në dushme nga të mijat, ka të drejtë e tyre të shprejnë e thonë. Ama, të gjithë komplet këta, një e mërus përbashkët e kishin. E kishin. Duan një sistem universitar serios, ku se cilit marrë përgjësin e vetë dhe ku
administrimi të jetë transparent dhe i besueshëm. Tani, unë nuk është se po ja hedh fajin dikujt, kjo nuk është hidhje fajin. Kjo është çështje sqarimi. Pse unë dhe pse qeveria nuk zgjidh dot çështjen e çlirimit të atyre vatrave të bllokuara nga këta. Dhe pse autonomia universitare është liri dhe përgjegjësi. Në momentin kur thua autonomia është në një farë mënyrë, momenti kur i thua prindërve, unë do ik nga shtëpia. S'dua ti vetëm me ju. Sepse unë kam lirin time. Ke lirin tënde. Por në atë moment ke marrë përgjegjësi për veten tënde. Nuk i thua prindit, unë kam lirin time, unë do ik nga shtëpia, po te shtëpia tjetër do mbash ti mua prapë. Sa i thotë, jo, do të të mbaj unë rikëtu. Do të shkosh atje, vazhdo, po ama, do i dalë zotë vetës. Në momentin kur thua, do t'i dalë zotë vetës, ke kërkuar lirin dhe ke marë për si për përgjegjësin që të mbash vetën. Apo jo, kështu është autonomia e universitetit. Liria akademike është e pacënueshme, programet, këto, nuk i bëjmë ne. Edhe tarifat. Ne, për tarifat, kemi vënë vetëm një tavan. Pse? E dini ju që të gjitha universitetet, të gjitha, kur kanë sjell, se tarifat vinë për të aprovuar, kur kanë sjell, tarifat ishin edhe dy fish nga këto që keni. Dhe këtu nuk i hedh fajin atyre. Arsimimi juaj kushton më shumë se sa tarifa. Dhe prandaj, edhe në shumë aspekte çalon. Sepse jemi nën kosto. Ky është fakt. Është fakt, nuk kemi çfarë bëjmë. Një student ka koston e vet. Dhe po ju them që tarifat janë të ulta. Të gjitha dhe tarifat më të larta që janë të mjekësia janë të ulta në raport me koston. Por aba ne vum tavanin sepse për duke pas parasysh mundësitë. Imaginoni sikur ju të kishit tarifat dy fishin e kësaj që kanë dhe mjekësia. Edhe kaq sa janë thoni oprit. Megjithatë i paguan. Ne vetëm ka kemi tavanin për tarifat. Tashi kur vjen puna i thot ulim tarifat. S'duhet t'ia kërkoni fare qeverisë. Fare. Do t'i thoni atyre ul tarifën. Ata kanë detyrën që t'ju shpjegojnë tarifën. Don dekanati duhet të dali përpara studentëve dhe thotë ja përbërja, ja pse tarifa është kaq. Do ta zbërthej tarifën. Se mbas çdo tarife ka një llogari. Pse kushton kaq? Nuk është hajde bjer lekët. Sa kushton gjithë struktura, sa kushton? Kjo sa do ta zbërthej. Ti do ta dëgjosh si student, a thuash, ok. Është bindse. Ose jo, s'është bindse. Dhe përmes senatit të universitetit, me përfaqësuesit e tu, ti duhet luftosh për tarifën atje. Këto në ligj janë të gjitha. Dhe të gjitha janë siç duhet. Nuk kanë funksionuar. Ju më thoni pak këshillat çan këto, këshillat studentore. Sa kur i morët vesh ju që kishit këshillat studentore? Kur e morët vesh që ekzistonin? E morët vesh kur fillun të dilnin. Pra, po këshillat studentore janë themelor sepse nga këshillat studentore shkojnë ata që shkojnë në senat. Atëherë zgjedhja e këshillat studentore, funksionimi i tyre, zgjedhja e senatit, funksionimi i tij janë element që garantojnë që autonomia mos jetë rrumpall, po të jetë përgjegjësi. Dhe që ti si student, s'ke nevojë fare, nuk duhet ti s'do të përfshihesh në këto, po ti në çdo moment duhet të kesh akses në informacion. Thuaj prit çfarë bëhet tu. Klikosh aty dhe çovësh gjithë vendimet, gjithë, nëse të intereson, jo se të intereson, s'merresh fare. Po ama ke përfaqësuesit e tu që janë atje për ty dhe që garantojnë që zëri i studentit dëgjohet dhe që vendimet janë transparente. Gjitha këto nuk janë bërë. Tani kush e ka fajin? Qeveria ka fajin? Si e bën qeveria? Dhe shikojnë sa e bukur është. Kërkoj i Ivan Bushmundin dhe juve që pse bordet e universiteteve kanë shumicë nga qeveria? Është e vetmja gjë. Është e vetmja gjë që na siguron të kemi një sy në mënyrën si harxhohen lekët. Është e vetmja.
Keni dëgjuar ju konflikte rektori me dekanët? E dini për çfarë bëhet konflikti apo bëhet për tendera? Nuk ka lidhje fare me ju. S'ka lidhje fare me këto ëndrat dhe me shpresat. Nuk ka lidhje fare me hiç tenderat. Rojet. Rojet. Paguajmë për roje për universitetin një mal me lek. Ndërkohë që fare mirë, s'ka nevojë të merrë roje private për universitet. Pse të marrim roje private? E shifni roje private, e bën edhe më qesharak universitetin. I keni pasi janë, sa të mbaruar atje që vinë vërdalë edhe as ruhen. Janë komplet të panevojshëm, të padobishëm dhe marrin parat e dunjas. Pse? Universitetet mund të kenë rojet e tyre në organik. Nuk ka nevojë aty, se për çose ka diçka më shumë se sa një roje i thjeshtë siç e kemi pas ne kur ishim në universitet, vjen policia. Mi po ato janë para pafund që fare mi universiteti mund t'i përdori për këtë bibliotekën. Pra, përgjigja është autonomia është gjë e dur, demokracia është gjë e dur, ndarja e pushteteve është gjë e dur. Problemi është që dallimi mes vendeve të konsoliduar dhe vendeve në zhvillim është pikërisht ky. I kemi gjithsojnë kushtetutat, ligjet, po dallojmë tek sa të forta i kemi institucionet dhe sa të përgjeshëm i kemi ata që merren me ndërtimin e institucioneve. Pyetja e fundit. Përshëndetje zoti kryeministër. Quam Denisa, studion në Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Nëse më lejoni, dua t'u them diçka. Pavarësisht se ju jeni juventin edhe unë interiste, puna që duket, është pikërisht ajo që ne kërkonim. Po mos u mërzit se s'ka njëri perfekt, mos u shqetëso. Çdo njëri ka të mëdhen, ka hallin e vet, ti ke interin hall, s'ka, mos u shqetëso. Edhe ju juventusin. Atëherë është hall juventusi është. Mos i mos e vazhdo këtë mëbe. Prandaj humbi. Po. Atëherë është pikërisht ajo që kërkonim. Si për kushtet komodet salës, do më thënë... Interistët jetojnë që një herë një jetë në tyre të humbi Juventusi. Ja. Ndërsa unë mendoj që të paktën mua, gjithë interistët, jo vajzat djemët, duhet ma dim për nderë që i kam... E disa lege kanë kursiu në tyre me mbyllin e bastërëve. Jo se. Në skuadrën e zemë... A di kush janë fitusit më të mëdhenj të mbyllin e bastërëve? Gjithë i fos dhe interit. U bën cop nga lekët? Ja. Dëgjo mua. Kështu që ti me Interin? Me Interin. Shokun e bankës? Juventin. Dëgjo mua. Okej. Atëherë, si fillim doja t'ju falenderoja. Për gjitha kushtet komode të sallës, po ashtu edhe punimet cilat janë progresivisht në rritje. Edhe vërtet jemi të kënaqur, janë pikërisht ato që ne kërkonim. Edhe mendojmë se ka premtim ose shpresë që do ndryshoj gjithçka. Atëherë si fillim mund dua t'ju kërkoja edhe diçka, qofse më lejohet. Interneti, aksesi tjetë edhe në përkate, është diçka që ne kërkojmë shumica nga ne. Sepse impenjimet edhe vështirësit që ne kemi në fakultet, ne kërkojnë edhe domosdoshmërinë e internetit. Po e kur më shkruani mua në tretë natë se jeni në katparjut gjithë? A? Si e bëni? Në WhatsApp i do internet. Si e realizoni? Në katë parë. Zbrisin në katë parë? Në tretë natës? Po, në tretë natës. A, po kjo është e mire, kur së është dhoma e mire, se rri ashtë. Po, neve jemi studimin të studim natën. Dakord, oke. Studim natën, kështë? Êshtë shumë e qartë, po. Êshtë shumë e qartë dhe besoj që në këtë pikë Lali do da ketë parasysh që internetit shkojnë në çdo cep, se ka dhe Lali hallin e fotografive të veta që kur bjell pëmë që të vinë në çdo cep. Edhe vajzës atje që ka ngjyrën e rilindjes, jepe pak vajzës atje? Se vetëm nga ngjyra bluzës e more fjallën, se ishte përgjigja fundit. Do të drejtë një pyetje dhe një sugjerim. Afroj pak mikrofonin. Do të drejtë një pyetje dhe një sugjerim.
Atëherë pyetja e parë është nëse punimet do të vazhdojnë edhe në godinat e tjera të mjekësisë, ndërsa sugjerimi tjetër ishte që të bëhet një rishikim i kurrikulave shkollore, sepse ne bëjmë shumë lëndë, ndoshta shumë prej tyre nuk i përkasin as shkollën mjekësore nga Delvina. Dhe doja të më thënë që ti kushtohet akoma më shumë pjesë. Këta i kanë pyetur në formë urdhri. Dhe të kushtoj pak më shumë vëmendje pjesës praktikave mjekësore, sepse ne ndoshta bëjmë 3 vite dhe plus masterin 5 vite dhe nuk ndihemi plotësisht të aftë për t'u shërbyer pacientëve sepse bëjmë shumë pak praktika. Edhe përveç lëndëve që ka pafund lëndë që mund të përmblidhen në 2 apo në 3 shumë. Tani. Faleminderit. Un po t'ia përgjigjem për pjesën e parë, pjesën e dytë do të konkretisht do me siguri do të thotë diçka ministria për praktikat. Për pjesën e parë, po, ne do rindërtojmë të gjithë konviktet. Dhe do bëjmë shumë shpejt. Ndërsa ndërtimin e konvikteve të reja, do bëjmë në një kohë pak më gjatë në te kampusi. Nga llogaria që bëm, faktikisht, sot që flasim, tani që flasim, të gjitha konviktet i kemi të mbuluara me forcat që do bëjnë rindërtimin. Janë fondet qendrore i qeveria, ja dha Bashkimi i Tiranës dhe Bashkia e Tiranës po bën procedurat për t'i lëvruar, janë kompanit që Bashkia e Tiranës dhe ne bashkë bashkin kemi ftuar për të kontribuar dhe jam shumë i kënaqur, ne do bëjmë dhe një ceremoni ku të shprehim mirënjohjen publikisht për një numër të konsiderueshëm kompanish që janë përgjigjur. Dhe janë fondet e marrëveshjes me Gjermaninë për 9 konvikte, 8 ose 9, ne po kërkojmë 9, që do të rindërtohen si që janë rindërtuar 4 konvikte tek inxhinieria, janë fondet e agjencisë turke të ndihmës që po ashtu do mbuloj 2 konvikte në Mosgabon, kështu që të gjitha janë mbuluar. Gjithë stresi është, a do kemi kohë dhe mundësi të këtë gjitha konvikte në verë që të punojnë për dhoma. Se aty ku pësimi nuk po bëhet do shtyhet në verë, s'ka ku të shtyhet. Ky është vetëm stres, po që të gjitha konviktet të mbulohen, totalisht, edhe tjerat mjekësisë, etj. Dhe pastaj do adresojmë edhe çështjen që tha vajza tjetër që sa shtretër të rinj duhen për të ulur numrin e njerëzve në dhomë. Për praktikat, në të gjitha rastet kur unë kam folur, qoftë në ato takimet e nxehta, qoftë në komunikimet në zyrën time online në WhatsApp, praktikat kanë qenë një nga pikat kyçe të shqetësimit. Edhe herë, ja pse duhej dhe pse duhet dialogu. Praktikat nuk ishin as gjikundi të kërkesës. Nuk shkruash. Nuk shkruashin. Ato do ta thot ministra se unë nuk flas, po nuk mësova përpara. Gjërat që i di, i them, kur si di, i mësoj, pastaj i them. Dhe kështu, tek partneritetet mes ministrive dhe universiteteve, ne do të kemi një kapitull për praktikat. Pra, Ministria e Shëndetësisë, në rastin konkret, që është partnere me Universitetin e Mjekësisë dhe që ka detyrimin, si thuash, të mbështesë, të ndihmoj studentët e Universitetit e Mjekësisë, do të marrë përsipër të intensifikoj praktikat, duke krijuar mundësi konkrete për praktikat. Si do bëhet kjo? Dhe çfarë mund të bëhet dhe si mund të bëhet me kurrikulat? Këtë tani u bë jap fjalën ministres që të ta shpjegojë se e di më mirë se unë. Rishikimi i kurrikulës është një përgjegjësi e universitetit dhe fakulteteve përkatëse. Në kuadër të paktit për universitetin, po edhe të patronazhit që ministrit kanë dhe në rastin konkret Ministria e Shëndetësisë me fakultetet përkatëse,
ne do të adresojmë edhe çështjen e kurrikulave në funksion të praktikave profesionale. Ajo çfarë ju thoni është e drejtë. Ju filloni shumë vonë praktikën profesionale, ndërkohë që keni shumë lëndë të cilat mund grupohen së bashku, duke shkurtuar pra pjesën e procesit të mësimit në klasë dhe duke e transferuar atë në ambientet e spitalit, qendrës spitalore universitare apo spitaleve tjera universitare kur ju bëni praktikën profesionale. Ne në marrëveshjen që jemi duke lidhur me universitetin dhe me fakultetet përkatëse, kemi planifikuar që të fuqizojmë procesin e mësimdhënies nga teoria në praktik, duke garantuar që qoftë procesi mësimdhënies që ndodh në spitale, nëpërmjet investimeve në klasat të cilat dhe në laborator gjithashtu, të kemi mundësi që në një periudhë afatmesme të rinovojmë pra të gjithë kapacitetet tona infrastrukturore. Siç kemi filluar tashmë me investimet që po bëjmë në spitalin e ri, në ndërtimin e spitalit të ri në Qesuto, ku do të jenë 10 klasa që i shtohen gjithë praktikisht fakultetit të mjekësisë, klasa të reja, brenda investimit të ri dhe me të gjitha ato ambiente ndihmëse përkatëse pikërisht për studentët. Ne e dimë që sot ju ndonjëherë bëni mësim në kushte të vështira, nuk keni mundësi pra dhe hapësira që ta zhvilloni mësimin, ndonjëherë jeni dhe në klasa me ambiente jo adekuate brenda ambienteve spitalore. Ndaj në të gjithë investimet që ne po bëjmë, edhe në investimin e fundit që ka filluar, qoftë për sa i përket spitalit kirurgjikal, qoftë spitalit sëmundjeve të brendshme, janë parashikuar klasat dhe ambiente ndihmëse me infrastrukturën e përshtatshme. Po ashtu për stomatologjinë, investimi i fundit që ne bëm në njësitë dentare, 8 njësi ju shtuan universitetit, klinikës stomatologjike universitare, dhe do të përfitoni ju që bëni praktikat universitare pra të procesit mësimor brenda strukturave tona spitalore. Dhe një sër projekte shtira të cilat, siç e tha dhe kryeministri, ne jemi duke i inventarizuar nevojat, duke hartuar projektet konkrete, në mënyrë që t'i shërbejnë praktikave profesionale dhe t'i shërbejnë mësimdhënies dhe procesit sa më cilësor që ju me drejtë kërkoni dhe ne kemi detyrë që t'ju apërmbushim. Nga ana tjetër, një element që dua që ta vë në vëmendjen tuaj, është që praktikat profesionale pas përfundimit ciklit të parë tuaj, ose ndryshe se njëhet licenca, që ju merë një licensimin të urdhri mjekut, urdhri farmacistit, urdhri stomatologut, urdhri të gjithë urdhrat për tue, tashmë ne kemi futur një proces dhe unë sot në orën 10 kisha një takim me rektorin dhe president në urdhrit mjekut, drejtoreshën e agjensisë kombëtare të provimeve dhe një përfaqësi të studentëve të ekselencës dhe studentët të tjerë për të ripar pikërisht periudhat e praktikës dhe provimeve që në mënyrë që ju të shkurtoni distancat e marrjes së licencës nga përfundimi i diplomimit tuaj, që i shërben shumë edhe punësimit tuaj në kohë sa më të shpejt, por gjithashtu i shërben gjithë heqjes së burokracive dhe gjithë atyre procedurave që ne në fakt me reformën e deregullimit i kemi filluar dhe tashmë po i bëjmë në mënyrë të njëpasnjëshme dhe shumë në periudhë shumë të shpejtë dhe konkrete. Ndaj gjithë ky proces që ne kemi nisur së bashku me ju, me studentët dhe me pedagogët e Universitetit të Mjekësisë i shërben pikërisht të nxitjes të mëtejshme të gjithë këtyre komponentëve në lidhje me financimin, lidhje me punësimin, lidhje me praktikat profesionale dhe me një element tjetër që është po aq i rëndësishëm, që është kërkimi shkencor dhe mundësitë që ne po japim dhe do të vijojmë të japim studentëve edhe të viteve të 5-ta, 6-ta, por dhe atyre të specializimeve për të integruar si ndihmës kërkues shkencor ose asistent në kërkime shkencore, në studime klinike, në përdorimin e bazës të dhënave që ne kemi si Ministri Shëndetësie për të gjitha ato element që ju i kenit nevojshme për studimin tuaj, sepse sigurisht biblioteka elektronike është diçka, por gjithë të dhënat që sot ne disponojmë në gjithë sistemet e shëndetësisë elektronike janë një bank e madhe të dhënash që ju mund të plotësoni të gjithë dijet tuaj, që mund të plotësoni gjithë ato teza, studime, kërkime që ju bëni në mënyrë që të përgatiteni sa më mirë dhe procesi juaj i nxënjes të jetë sa më i plotë. Po shikoj pak këto. Fotografitë nëpër mure dhe po lexoja
Ciceronin që thot, shëndet, mirupafshim, fala. Nëse ke një kopësh dhe një bibliotek, atëherë ke gjithçka që të duhet. Tani kopshin po e bëjmë këtu përpara, bibliotekën ja ku e keni. Ministria ka sjell 4 libra të vjetër, që janë librat e shkruar nga profesor shumë prej vërteti të mjekësisë shqiptare. Fiziologjia patologjike, dermatologjia dhe venerologjia, tuberkulozi dhe traktati i sëmundjeve të brendshme që i shtohen bibliotekës tuaj. Kjo është bërë me një donacion nga një mjek okulist, cili një rastin ta falenderoj, por ta falenderojmë edhe në ceremoninë që do organizojmë për të gjithë ata që janë përfshirë në proces. Me siguri ka shumë libra që profesorët më në mosh apo të tjerët mund të dhurojnë në këtë bibliotekë, ndërkohë që në ato kompjuterat që keni dhe në këtë internetin në të gjitha katet që do vendosim, shumë shpejt do kemi bibliotekën digitale të universitetit. Kemi mbaruar pjesën më të rëndësishme të procesit, tani Ministria e Arsimit po punon për të nënshkruar marrëveshjen dhe siç e kemi shkruar në paktin e publikuar në mars maksimumi në kompjuter ju do mund të gjeni mira e 10 mira tituj të bibliotekës shkencore globale të universiteteve europiane. Ju falenderoj shumë për gjithë këtë durim, për gjithë këtë mirësjellje dhe për pyetjet tuaja. Shpresoj që të mos jeni penduar që kaluat gjithë kohë me mua këtu dhe që përgjigjet të kenë vlerë sa do pak. Po mbi të gjitha që mos jeni mërzitur se kjo është në fund kryesorja. Për më shumë, në xhep do më keni në vëvimësi, mjafton të hapni telefonin dhe jam aty unë që flas, kështu që WhatsAppin e keni, pa limit, po, internetin, imagino, juve më keni mytë, duke mos pas internet në dhomë, imagino, ati e shtri, e jeni dhe 4 veta në dhomë, hajde dhe shti meri me këtë, s'ka problem. Faleminderit shumë.